Pas ndërprerjes së rreshtëve të dëborës mbrëmjen e kaluar, temperaturat disa gradë nën zero kanë shkaktuar ngrica dhe akull. Për pasoj, qarkullimi i automjeteve gjatë gjithë natës ishte shumë problematik. Në zonat rurale të qarkut dibër, trashësia e dëborës varion nga 20 deri në 50 cm, duke shkaktuar jo vetëm vështirësi qarkullimi, por edhe mungesë të energjisë elektrike. Ndërsa dhjetra automjete kanë mbetur në bypassin e Murizit, pasi pasagjerët u evakuan nga policia mbrëmjen e së shtunës. Rreth orës 11 qarkullimi është hapur në bypassin e Murizit, megjithatë vazhdon të ketë probleme për shkak se një pjesë të tij ka makina të mbetura, ndërkohë që problematike mbetet situata me furnizimin me energji elektrike. Pasi si pasoj e dëborës, janë këputur rrjetat e përcjellës si dhe shtyllat e tensionit të mesëm. Aktualisht mbetet e bllokuar rruga Peshkopi-Kukës dhe ura e Qerenecit Librasht, po ashtu edhe aksi rrugor Kir-Shosh në malin e Shoshit në Shkodër. Rreshtje të dëborës ka patur edhe në qytetin e Krujës, ku qarkullimi i automjeteve mund të bëhet vetëm me zinxhir për shkak të ngricave. Shqetësuese është situata në katër fshatra të malësisë së Krujës, ku përveç bllokimit të rrugëve nga rreshtet e dendura të dëborës, ka mungesë të furnizimit me energji elektrike si pasojë dëmtimit të linjave elektrike nga erërat e forta. Edhe rruga drejt qafë Shtamës nuk mund të përshkohet pa zinxhir për shkak të ngricave.